Ditët e fundit i gjithë vendi është përfshirë nga reshjet. Në qarkun e Lezhës, 24 ore të fundit, kanë rënë rreth 65 mm reshje, ndërsa kuota lumit drin është 1.6 metra, nga 2 që është kuota kritike. Ndërkohë ka sipërfaqe të përmbytura në zonën e Zadrimës me rreth 120 hektar. Në fushën e Gjormit, tek Ishkëneta, ka rreth 100 hektar toka të përmbytura, ndërsa probleme paraqiten edhe në Fushkuqe, si pasoj rritjes së prurjeve në lumin mat, ndërsa strukturat e emergjencave të bashkisë së Kurbinit po ndjekin situatën në teren. Në hidrocentralin e Ulzës së Shkopetit, njoftohemi që është hapur porta e shkarkimit dhe shkarkimet janë rreth 600 m kub për sekond. Pasoj e këtyre shkarkimeve, mbetet prezenca ujit në biznese që janë në lagunin e Patokut, ndërkohë kuota të larta raportohen edhe në lumin mat, i cili shfaqe dhe probleme serioze për banorët që jetojnë për rreth. Si qark, me raportimet aktuale janë rreth 620 hektar tokë të përmbytur. Situata në bashkinë Mirdites paraqitet e qetë, ndërsa raportohet vetëm mungesë energjie në disa zona. Ndërkohë në bashkinë Shkodrës janë të përmbytura 1920 hektar në njësinë administrative Anamalit, janë të përmbytura rreth 1100 hektar. Në rrugën Obotit nuk kalohet me mjetet e uleta, vetëm me mjetet e kalueshmërisë së lartë ushtarake. Ujësjellësi oblika një momentalisht është jashtë funksionit. Në Dajç, rruga Darraxhat Shirç është e pakalueshme në vendin e quajtur Urrelat. Sipërfaqe tokë të përmbytura në këtë zonë janë rreth 300 hektar, në Bërdic 200 hektar, Gurizi 170 hektar, ndërsa në Velipoj 150 hektar. Pak më përpara i raportova administratori i zonës Arbencenit si 56 shtëpi e konë prezencë ujnë e prabore, ose 16 në tjenë. Edhe tu domi pa bat dit për dit e maj mafë. Gjene ekonomike pa varfërat, popri pa letë me shpakallon karizo. Qeveritar vin sa me në po e derë të ura sa gjitë, sta asfalti, se me hinë manë këtu në mëhen putë. Edhe nuk e konë me anën të popri, e konë të parlamenti e të gjebi. Unë për vetit teme kam mëmë dëllumë shega në ujë. Kam 4 dilim grun uj, vet e 4 vaj bën 8, kam edhe 10 dilim jonë gjen uj. Kja është ekonomia jeme, 60 pokra djele i kam vaf, vesh mi bjarë në të rase, s'kam këqej. I lutëm president Mitropri Shqipnin, kjo se ki vudohen kushtetut. Je i betum për mi zotin, për mi mbere një komit tën, për mi flamorin dam. Nja net dam shpërblim e të 2018-2021, edhe të qëtë pret komisionin tjetër në bipopri domin. Këtë e bajthire si këtë orëshatit. Kja përmytje vjen vetën për i drasë ndalo. I kanë mund porta të dinjë, kam metu i në hotel, ashka ku se ashka ku, liseni ka keni mushën, që është një të parë, liseni s'ka bojtë mogu i dërmi fushë. Jete është 600 sa vjetë në këto i gjithën. Me këtë dhenë jetojmë, punojmë, si të ndër njoja. Na, bëmë e kenë burë, aj, e ka zemër shqiptarit, aj marë të të na. Aj. Sa tokë 10 dylim kam grun. Kam 20 sa dylim jorgje. A është afru uj ofër banis? Ja, drejtë është. Kam 30 bi rajt bim dekorative bëho kja, të përshkët e bada. Sa lek mund gjithë dam? A dam. Sa lek mund gjithë? Shpa thamësh, 1.500 milion, 1.000 banesën, i kam dam arje. Mi ka buj. 1.500 milion, i kam në gjithë. Mi bo, ma më pështoshik. Ndërkohë rruga Theth Breglumi është e bllokuar nga rreshtitjet e dhërave. Strukturat në bashkinë Shkodrës dhe të Lezhës mbeten në terren për monitorimin e situatës.